jam jau është kanë herë, këta jo është jam pak si të hëpt, të bërë lift, mësë ma zëpër të madhe kanë herë. Mësë ma zëpër të madhe. Jihihi. Falem dire shumë njërës të tosho respekt, e si na të bu pak hajkosh të mi malsurin po knashmi, që ke mirë, dhëm të bartë, se të veshka, po da ma shumë dirë kja femen, mësë mja gjithë një kësë me të harit kësojna, marë ju kuftë. Po dhe. Dhe meritan edhe Miss Kosova më konë, le ma Miss Universe. Pshë luli, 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 po që ke luli, po ta më krahene, po ko që më të po më nërë si vetja, që po më nënti. Po baj e gare. Në më ndëjë. Sko asë që me gjithë zemë, okej? E qka të vjen për zotit, ne të vjen. Mirë se orë, vetëm gjërat të këshia, jo vetëm gjërat pozitivitet. Po, valla, mirë ki, veç pozitivitet. Jo gjërat të këshia, po? Jo, valla, jo, s'kam që anë. Vetëm pozitivitet. Po, të gjërat negative në bejti në nësh. Të lumë të goja, shumë e sakt. 10/10. Faleminderit. Po, ashë ndëruar, zoj kryeministre e Kosovës. Jo, sa smoni. Unë jam Albin Kurti. Unë jam Albin Kurti, njerëz të dashën. Kjo është jo sa smoni. Prej sudit, kret kazinët mshelikin. Kusë dhe nënë grotë drejtin burk. Aj. Jo, valoni, nuk jo me martu, unë jam halo ende pa martuar. Nuk i dija ku dhe të gjoj kësë mjetin. Nuk i dija akuma. Shola pe gjone për atër se në myte. E di, me vjen shumë kjaqë la malsure. Ola, që po më nu është për... Ose që se nuk në gjinohet në tashë. Dhe ma, që njëri pa ma që malsure, po s'ki fajë valoj, se valoj malsure për me që ki mirë. Faleminderit, edhe të shumë gjallë mirë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë njerëz të dashur respekt dhe komplimente për të gjithë, për pozitivitet, tani negativiteta këta Elgjuna, Elgjuna në për Afganistan. Okej, okej, faleminderit, faleminderit. Vazhdojna me poezinë tjetër. Me shekullin tjetër. Hej, o njerëz, a është i lirioni në life, a? Po që është të kom lejone, të kesh? Edhe une, kom lejnë mrapë. Une, valla, kom lejnë, ma mishë për folit. mi mrama, respekte. Ajo, më dikte. Hajde i na 2-2, une te, a i djolli me dikant tite. Po është saj djali? Ajo një djali e i bau shtelas. Jo, bre. Du, bre. Jo, bre. Një që e drëllë, e prom. A, një pom që kësën kështu, a, që a kisë anot me kësë i mirë, a, wow, me pozitivit. A, po, që shpe drëllë, ke brë, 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 brë. Më mire drëllë ka ajë se unë. Mi mërë vingë sa dura jë të foti. O Shahban. O të lumë të emni rëstën. O Shahban. To kështë i bosh 7 vingë sa më rëzdi qatë ku. Dura të thoft. Ha. Parë njëri. Se të verë për në foka. Pisha, fund fundit. Fund fundit, në fok. Juhu. Falem dirë shumë, Shaban, respekte. Respekte, falem dirë të shumë. Ndëruar zë... Përshëndetje, Ilirian, përshëndetje. Mirë si kja orë më spori. Përshëndetje të ndëruar. Urdhëra, malësore. Ja, ja, mirë. Urdhëra. Që shpo kalan? Mirë veç e që të bëhë atmosferë pak. U kënoqe, valla. Të fitore në realit. Jo, bre.
Qo në ona, kom dish dërtë mundi me vetu. Ajtë se fitoni vitin tjetër. E, o të becura, a s'ke të gjithi me ata shqipnisa? Unë në s'jam kom me asë një unin. Me asë unin se kon t'ja, ma mirë. Ti, a ti s'pika një kon, ti me kreshe një kon, sa. Ej, t'ka jop leksionit mira për dashuria. Po ndjerë shumë sabë. Allah, e, o Ilerian, shumë i po kseshe, Allah t'kru. E, fërnditur cim. Respekt, a vish vazhdoj. Unë nuk po t'një njëri, po fërndit shumë për këto fjallë mirë. Po mirë, Allah, unë t'i kom po disa video shumë t'mire e kishe. Vetëm për pora. Fërndit shumë shukif. Ish mësë dërza, talentin që i ki nuk e ko kërkush, dire me tash këtu në TikTok. Vetëm vazhdoje. Fërndit. Shumë talent mirë, respekt pa funda. Edhe malsurja që të fjallë t'i ka thonë. Jo, bre, ku kësh me benaq. Ja, për e me valoj, vetëm për pare, e hiq mësë nga tjerë që ka thonë edhe që ka flasin. E, ka i tjetë jo lëllëzim, që ka i të bo? Ka po gjithë? Unë jam nga Ferizoj, jetë në Belgjik. Në Belgjik jetë, në? Ka i të bo? Allah, jam vetë një njërë. Allah, jam vetë një njërë, se në mërim, bëtha me një vend, një mara klevesh me livrit. Qështë edhe po bëja ma shumë? E, e me këtësia, dim? Ja, Allah, me këtësia djeqë. Amo Marcilia ka kësut dje mirë shumë, me t'eshat pa është t'ilë. A, po e poshë, Allah. A, së të perë, a. Me Marcilia, shkaj të folj me kodit ti, me ka një të folj. Së perë. Jo, sen, me ty e po ta, thash... thash... që shki ka t'u sot me bagar? Së jam kon më bagar, sot jam kon pëshim. A, harrova, një me t'hanën pas ke fanë si ki me... T'hanën shkë janë njësi me bagerë. Me bagerë ki me hilaj. Ani mirë. Ej, shka thao ti që ki me shku t'i konë pëshim, a? Po s'ka... Ej, valoj ju dy t'i shkari t'u përzi. Jo, me jëndë dhe bajgare. Ja, valla! Hej, shkirena ka lajt luna të me dë. Hajt, kanë dëni me thirë. Marcilia, shkirena e gusë. Ja, dush me lullzimin. Shkirena e gusë, në e gusë kështu. Oliria, Eliria. Urdhëra. Hajt, shkirena e gusë kështu. Ska më nasi sen. Ja, valla, ki. Jo, baloj, s'kam. Baloj, facerje, që s'ki mëre. Kuaj, ma facer, qërë dhom të tu për t'vizdojnë. Ma lejt, ja dhom të mija, qërë shfar djallueshi, te vesh me t'ksynin sa du shoferta ki me pas. Te vesh me valzim të sa ura. O, s'këna hipe për oferta, këtë nga këna hipe shpër shoqë, të.